Патронажисти, и цили на англисht quhet canvasser, është figura kyçe e historisë së zgjedhjeve dhe historisë së përballjeve mes dy partive më të mëdha të botës, Partisë Republikane dhe Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mesazhi im për ata që merren me patronazhistët, duke filluar nga Ilir Meta. Patronazhistëve, t'ju merrni të keq. Edhe mos harroni, patronazhistët ju njohin kush jeni. Ne ju njohim kush jeni dhe po vim pas jush. Kur votat fillojnë numërohen, ju do ta kuptoni se pse ne juve ju kemi mundur, ju mundim dhe do t'ju mundim. Sepse Partia Socialiste, që ta merrni vesh mirë ju, nuk është Edi Rama. Edi Rama është vetëm patronazhisti më i gjatë. Që ti e futur kokë këmbë fusha, këtë e di çdo patronazhist. Po atë që ti nuk di, dhe që patronazhistët e din, që ti do dalësh nga kjo fushat i rruar dhe i qetur.